këtë përjetor të partë të ndarjes së komandantit tonë, Ganej Meri, i mbledhur për të kujtuar të nderuar një figurë që në latë trashëgimi, krenarin dhe nderin. Ganej Meri nuk ishte thjesht vetëm një komandant i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ai ishte një udhëheqës me zemër të madhe dhe vizion të qartë për lirinë e atëdhjeut. Kujtimi i tij është frymëzim për brezat që vinë. Është detyrimi ynë ta kujtojmë dhe ta nderojmë gjithmonë, jo vetëm sot, por çdo ditë me veprat dhe sjelljen tonë. Sot jemi mbledhur ta përkujtojmë me respekt, me dhimbje, por mbi të gjitha me një krenari të paharruar komandantin e batalionit të 4 të zonës operative të Shalës Brigada 141 me Uka, komandantin Ganej Meri. Vërtet, komandanti ishte shumë unifikues, ishte një figurë që diti t'i ofroj, t'i mobilizoj, t'i unifikoj, t'i respektoj të gjithë, andaj edhe kjo audiencë që sot është prezent këtu për ta nderuar veprën dhe shembulltyren e tij e reflekton po atë përbërje. Komandanti kishte vetëm një qëllim, e donte atdheun e lirë, e donte atdheun e zhvilluar, e donte atdheun shumë të fortë dhe të fuqishëm, e donte atdheun dhe këtë popull Zot në shtëpinë e tij, prandaj edhe ju përkushtua me tërë jetën e tij, nuk kursej asgjë. Unë pata fatin që ta njihja komandantin dhe të bashkërrugtoja me të bashkëpunojmë me të. Ishte vërtet njeri i afërt, ishte vërtet njeri fjalë pak, ishte vërtet njeri i veprave të mëdha. Në emër tan i përshëndes të gjithë generalet që nuk më pëlqen se dua me emra ashtu si me njohur e kemi punuar 35 vjet më parë. Atëherë as general titujt nuk i kishëm, por i kishëm klandestin, të përbuzur nga regjimet e nga kërthizmë dhejt, por sot Kosova është shtet. Nga ato që i quanin të paditur. Këta të paditur sot janë shlirimtare faqebarë. E dashura familje Ganiut, ju djemë qeni krenar për baban tuaj, ti bashorte, ti jesh krenare për Ganiun, se çfarë bashorti ke pas. Ju vëllezërit e Ganiut, kokën lartë e më lartë, sepse tek ju shohim fytyrën e Ganiut. Vëllezër e motra, Ganiu nuk është vetëm i Bushtërisë, nuk është vetëm i Kosovës. Ne shpinën e kishëm të ngrohtë se vllau Ganiu na rrinte pranë në 24 orë me furnizim. Prandaj, ai dokumentar duhet të plotësohet edhe me të arriturat e Ganiut tek bashkëkombasit e bashkëdhetarët e vetë, që nuk janë pak, por janë shtetbërës. Pavarësisht tendencave në të gjitha hapësirat që veprohet për të njollosur e në realitet, për ta zverë kontributin e luftën, e sakrificën e madhe të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, që si bie ka pas ushtrinë shlirimtare kombëtare, kohë e kanë. Dua të përshëndes vetëm dy djemtë, Arionin dhe Visonin dhe Zyonin Mejreve, të cilët, si shta dhe komandanti Ali Ahmeti, jenë duke vazhduar trashëgiminë e komandant Ganiut, jenë duke mbajtur nderin dhe krenarinë e tij, andaj përgëzoj së bashku me familjen dhe vëllezërit e tij. Sot jemi mbledhur këtu për të nderuar kujtimin e një burri të madh
një luftari të paepër dhe një patrioti dhe një humanist të mërtet, komandantit Gani Meri në 1 vjetorin e ndarjes fizike nga ne. Komandantin Gani Meri pata rastin ta njeh në ditët më të vështira dhe më krenare për popullin shqiptar. Ta kem bashkëluftar, bashkëpunëtor dhe komandant gjatë luftës së lavdishme të ushtrisë shkrimtare të Kosovës.